gjenden 5 çështje të errta dhe 5 llamba për t'i ndriçuar ato. Dashuria për këtë botë është errësirë dhe devotshmëria është llamba e saj. Gjunahu është errësirë. Kurse llampa e saj është pendimi. Varri është errësirë. Dhe llampa e tij është shehadeti. Ajreti është errësirë. Dhe llamba e saj është vepra e mirë. Ura mbi xhehenem është errësirë. Kurse llamba e saj është besimi me bindje.